Mashtru gjithë jetën, mendojnë që me presione, me budallaqe, mundën me nalë doktor 900 534. Merru me punë tuat, merru me. Nuk je interesant. Nuk je interesant. Që i bëj unë, ky është libri shkencor për shërimet që i bëj unë, po, Doktor Ismet Ibibi, shkencëtar mjekësie, oftalmolog kirurg dhe zbulues. Metoda që i përdorin dyshi, kur sapi Millosheviq, në Kona dhe kishte okupu Kosovën në 100 pamje. Atëherë jemi detyru me i nimu popullit. Doktor Ismet Ibibi përveç që është shkencëtar mjekësie, oftalmolog, kirurg, specialist syri dhe shërues i shumë smundjeve, është shkrimtar, autor i 5 librave për historinë tonë Pellazgo Iliro Dardane. Po shka kimi thonë katunarit ngratë, shka kimi thonë bujkut ngratë, shka kimi thonë paditurit, që doktori shkrun edhe libra për jetën, për shqiptarinë, për kombin, për historinë tonë Pellazgo Iliro Dardane, për perënditë e Olimpit që janë pellazge, kombit dhe gnishtën që është mi 6.000 vjet e vjetër. Po, e kemi E kemi një ftus persistent që kujton që mundohet me m'ndalu dhe kujton që mundet me bo shantazh.